Përshëndetje nga kuzhina e Nerit, sot kam vendosur përgatit ushqim shpejt, shëshëm që ja vlen ta provoni secila motër, kur nuk keni diçka me përgatit. Krejt që kanë nevojitën prej përbarsve janë 1 kg patate, i kom qëru, i kom ngri kështu, i kom pastru, 250 gram djath mozzarella, 1 lugë të gjellës veget, 1 lugë të qajt me biber të zi, 1 lugë të mesme me hudhër të bluar, vaj. Në anën tjetër e kom përgatit pra sosin benxhamel, e kom lanë pak më ftuf, e kom postu recetën se e kom përgatit për mos me gjatë veden pra ma shumë. Nevojitën 600 ml me qumsht, 1 lugë të gjellës me miell, 1 lugë të gjellës me buter për ndryshe gjalp, biber të zi pak, krip edhe muskatnus që është e velmesa, i përzina mirë derisa të zihet edhe duket kështu. Mandej 200 ml me qumsht. Bismillah, fillojna me përgatitjen e një tigan, hedhim spori vaj edhe lojna që të nxehet vaji. Pasi që vaji është nxehur, tash të marrim patatet edhe qesim pra në tigan. I kemi savërdit edhe patatet për 3-4 minuta. Tash i marrim melmesat që i kam përmend, edhe 200 ml me qumsht. Ja u shtojna patateve. Pelojna patatet për një 10 minuta që zihen kështu pra në tigan së bashku me qumshtin edhe melmesat që ja kam qitë. Pasi që janë zi patatet për një 5 minuta kështu, penalin pashti edhe do që në shprejtë njajt, furën e kemi qunë 220 gradë që të nxehtë. Tash i morim këto tigonat e vegjël, edhe qesim patatet. Ose ju në tepsi, si dëmë. Ose keni tava vogla, pashtu. Basi i kemi qitë edhe patatet në të tigonat e vogël, tash marrim bismillah sosin benxhamel. Ja qesim për mirë. Edhe sosin benxhamel e kemi qitë pra për mi patatet, tash marrim djathin mozzarella, ja qesim. Edhe fusim këto tigonat e vegjël në furrën e nxehur. Një ide pra kur s'keni çka me përgatit edhe bëhet shumë e sheshme edhe pa mish, se veç me mish nuk bën, kështu që duhet me anru ka herë pa mish, që të kënoqen ka njëherë ma shumë se këto ushqimet me mish. Ja kemi qitë edhe djathin mozzarella, tash me njëherë i fusim pra në furrën e nxehur. I kemi hek edhe patatet prej furrës, i kemi lënë pra për 30 minuta në temperaturë 220 gradë. Duken kështu se besen pjallo kanë mjau kënaq barkun. Tepër të shishme edhe të lehta në përgatitje. Juve ju përshëndes përzemërsisht. Ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mia. Faleminderit për përkrahjen që ma bëni. Komente të bukura deri në recetën e radhës. Nga kuzhina e Nerit ju them miru pafshim.